Opa, sa bucur! A, pa, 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 qa magie kjo vin! Më leni ta shijoj pak, a, sa bucur! Dashur miq, më në fund startoj Love Island Albania. Së më, po më vjen të them gëzuarvit në ri me gjithë të fshekzjare, me gjithë të magji, me gjithë të emocion që është edhe më i bukur se në gjitha ëndrat e mia më të bukura. Se, me gjithë jemi të ëndrat, me thënë të vërtetën, në kam ja 3 vite që e ndërroj këtë moment dhe ja teksa erdhi. Kështu që unë dua ta nis me patjetër me një falënderim për televizionin Klan, i cili e bëri të mundur ëndrën tonë të përbashkët ta kthente në realitet në këtë vilë që besoj që nuk ka nevojë për shumë fjalë, me një punë të palodhur, me një staf profesionist që ka punuar ditë e natë dhe ne çfarë është më e rëndësishme në Shqipëri sjellim një Love Island Albania me stilci të standardit botëror, ashtu siç është njësoj në 25 vende të botës. Kështu që, po të kishte një publik, do doja një duar të kite në këtë moment, me gjitha të uroj, t'jeni duke edhe më duar të kitur, e duke të marrë mali pak për mua ndi nga ekrani. Tani, për gjitha ta që në gjithë këto muaj që a njohur me këtë projektin ton madhështor në Love Island Albania, që duhet atë eksem që është një patender komtare, dhe nuk e njohin formulën, më leni t'ja shpigoj fare thjesht. Kure fjalla e këti projekti është dashuria. Po, gjithçka që ndodh është në lidhje me dashurinë. Gjithçka që duhet të bëjnë konkurrentët tanë, teksa futen në vilën e të dashuruarve, duhet të krijohen çifte. Duhet pa diskutim ta keni një dashuri të vërtetë dhe këtë e vlerësoni ju si publik, sepse keni mundësi që në aplikacionin tonë që po ashtu është për herë të parë në një show televiziv i dedikuar, të votoni nëse mendoni që dashuria e tyre është reale, po ashtu të votoni për konkurrentët tuaj të preferuar edhe për shumë çka tjetër. Dhe çka është e rëndësishme është që përveç se do duhet të njohin dashurinë e tyre të jetës, me gjasë, me shpresë, pa diskutim që do luftojnë deri në fund garës në finalen e madhe për të fituar kështu plot 50.000 euro. Pa diskutim që në këtë vilë super luksoze, konkurentët tanë, thënë kështu në gjuhën e patentës Islandersa tanë, do monitorohen 24 orë nga kamerat. Episodet të cilat ju do të ndiqni çdo ditë në televizionin Klan prej orës 18:20. Pastaj surprizat e tjera që ne kemi bashk, apo çfarë kemi menduar, do duhet të ndiqni se është një natë e gjatë që sapo ka filluar. Ah, edhe një gjë, ju thash që kur e fjala është dashuria, kështu që kur flasim për dashurinë, besoj që jeni gjithë të sigurt që dashuria hap dyert, që asmendja nuk mund ta kishte marrë që ekziston. Do unë jam gati që të hap dyert e vilës së dashurisë. Ehani me mua. Dhe teksa kthehemi tek vila jone e dashurisë, që për hirtës së vërtetës është kaq shumë luksoze, edhe besoj që gjithë ju që e keni njohur formatin edhe e keni ndjekur më përpara në shtete të tjera, besoj që e themi me plot gojën gjithë së bashku që kjo është vila më luksoze që kjo patent ka njohur ndonjëherë. Ok, do futemi tek vila me këmbë të djathtë që ta shkojmë barë. Jo se unë besoj, po stafi e kishte me merak, që po ja plotsoj dëshirën. A sa bukur, plot ngjyra, ashtu siç është ky projekt në të vërtetë. Plot ngjyra, plot jetë, plot energji pozitive dhe unë do pozicionohem. Të shoh njëra ai kanë bërë mirë, të rehatshëm. Perfekt fare. Bravo çuna goca, janë aq të rehatshëm sa mua më vjen e akomodohem si në shtëpinë time. Tani edhe fustan, bëj shaka, sepse bënin zhurmë në mikrofon. Kështu që, unë kam përshime se të kjoj holi jonë fantastik brënda vilës son luksoze. Islanders ata të pozicionohen vetëm kur të bëjmë për ujtë të ftohtë të spektakli jonë. Ups, spektakli Luana? Never mind, thojnë anglezët. Tani, unë po eci dhe pak të jashtë skenarit, me gjitha të duat ju të regoj koridorin ton që jë qonë të kati i dytë. Pra një vilë luksoze me dy kate, imagino ku jemi. Ah, edhe me një detaj interesant, një gjyrë vjollës këtë moret, ku ti ka shkuar mundja se di. Edhe të halot që kënë aty, për Kosovën tonë të dashur, që është gjithmonë pjesë projekteve tona, dhe nuk do shkoj më lartë, sepse aty është zona e nxehtë në katin e dytë, ndodhen shtretërit. Që besoj që sonte mund të zbuloj një detaj të vogël, me qenë se nuk zbulova asgjë, do flenë qiftet bashkë që sonte. Mirë që si jam konkurente. E janë me mua tani se duha të dalim bashkë jashtë. Dhe unë tani do drejtohem tek ambienti më i rëndësishëm i vilës tonë. Fire pit që ne do i quajmë rrethi i zjarrit. Ah, çfarë s'ndodh tek rrethi i zjarrit? Gjitha emocionet këtu realizohen, këtu përjetohen. Konkurrentët tanë këtu do të bashkohen, do të ndahen, do të ballafaqohen, do të sfidohen, do të dashurohen, edhe do eliminohen. Po po, gjithçka ndodh tek rrethi i zjarrit dhe unë pa akomodohem këtu për ta përjetuar dhe unë. Pse jo? Dhe mbi të gjitha, sepse besoj që ka ardhur koha për të dashuruar. Edhe jam e bindur fakt që konkurrentët tanë do dashurohen me njëri tjetrin. Ju do dashuroni me Love Island Albania. Po unë, me këtë dashuroj unë.
A pra, me cilin, nuk e zbuluam në 15 vitet e ta zbulem tani. Oh, si e njerë, mirë, janisëm, pra këtu ti. Mirë, po përpiqem të kthehem në zërin më unik në Shqipëri. A, mos u përpiq fare, jam e bindur që doja dalësh me shumë sukses, ashtu si që jam e bindur që gjitha ata që po na ndjekin tani kanë vetëm një pyetje. Luana, ku janë ata? Ku janë ata që ende nuk kam vendosur si do i quaj? Islanders, konkurent, dashurit, zemrat, peqarët, të ngelurit në derë. Jam e bindur që shumë teze dhe hala, më në fund do shpëtojnë, se do i reatojmë, do i sistemojmë të dashurit e tyre. Dhe jam po ashtu e bindur që gjithë ata që kanë ndjekur këtë format, e din që në fakt, a i nisë kështu.